Shumë bukur. Para që do na nxjerr çështë sot. Po pse si dorë? Se do pra se fillon debatin të atje. Kështu ti përmend ai bukën e gojës ti. Kujt? Big Basta, intelektuali ti përmend ti. Aqe, me u mbyll TikTok, tha, i tha, më vjen keq, jo, e, që ti bëjmë se mbyll TikTok e rri pa bukën e gojës. E, e shikon ku të kam të bukën e gojës. I thash, unë ti që ke i lig, i thash, Big Basta. I lig, kur bes. I lig je, sepse në momentin kur të bëhet qefi që mu më hiqet buka e gojës, se supozohet që ti mendon që unë rroj në TikToku, bëhet qefi që si mua dhe fëmijët mi familjes time mungon buka e gojës. Pavarësisht se unë nuk mbaj, unë kam unë marr 2000-2500 euro, kam rrogën mujore atje, zanatit tim që punoj të tjetri. Dhe e këtë kam kot lirë, është plus, jam benefite plus. Po pse me ideja pse të bëhet qefi ty, me mu heq buka gojës, mua më jep ndjesinë që ti ke një ligësi brenda teje. Pastaj ja kërkojnë ndjesë. Po që po. Thoni llafin e pastaj kërkoni ndjesë. Po. Shta më në shprehur, tu lam. Tu lam mutin me shok. Ja, ma. Troç. Ma fut plumb më emra, po të më fal. Po. Pra se më dha shpirt. Po. Shtë e shpreh që unë thash ndryshe. Po ç'a të bëj unë i shkreti, unë kështu jam. Mikën llafi, ç'a të them. Në më bo qefi mua ti, pse ti ku... Ko, ajo... Edhe ta thot, unë preka ti të buka gojës. Kështu sikur. Unë gjatë madhe. Unë ti e djali mirë krejt, po. Loj. Ka zgjedhur me gabu. Të mbështet njerëz. Okay. I thash to. Bëm debat e kështu dhe, ju tha me këtë gjë që keni bërë dhe ju Albin tha keni qenë finale. Dhe unë këta parendur janë afër saj, thashun. Vetëm në një jetë saj. Shumë dobë tha më analizën tha. E u su e hiku. Nështë na me vërtet s'di me fol bukur. Ku të një fjalë, nuk i përzgjedhim fjalët, i thënë ashtu sikur i mendojmë. Se nuk është synimi jonë me dalë bukur atje. Mu shit bukur atje, synimi jonë me ta thonë të vërtetën, dhe ashtu sikur e mendoj. Në moment që ti e proponon mendimin atëherë, i të mundu me të mundu me ja fut sa ma bukur. Po se vetë ata i din shumë më mirë se na. E din, i din. Formatet atë janë dhe ata do me kenë edhe të kujdesshëm, po edhe luftarak. Po, nuk do. Të dyja. Nuk ndodh, jo. Nuk ndodh. Shumë si psikologji edhe luftarak edhe mbrojtje nuk Nuk bën, është e vërtetë. Se fiton betejën kur. Do në llogore të prit. Dikush e ka mbrojtjen. Kur bën sulmin ka mbrojtjen e dobët, po kur ka mbrojtjen e fortë ka sulmin e dobët. Okej. Okay? Parimi. Hmm? Më nuk më bëj sulm, mbrojtjen do ta kesh siguruar përpara. Ciao. Ciao. Po boshin natën e mirë. Natën e mirë, flesh gravat. Mos i raftë me harru. Mos va, apo jo, kam çakmakun këtu. Jo, është një. Po rezervë, më fol rezervë. Natën e mirë. Natën e mirë. E zi për së që kojnë prime. Thash të lëviz. Për të qamë. Hmm? Se i thash që pasa lodhër, këna gjo krejsa. I the për Derikut? E, për Po, Derikut? Për Derikut. Këna gjo krejsa mrame. Ua, shiko, për kokën, shiko, nuk kam, nuk them pse ajo Edhe unë nuk e gjykova fare. Fare, absolutisht, pse e ka Është bërë, aty, se fundi afare qefin e vet ka bërë jo timin. Po, Por, ishit por, morale. por, ishte dënimi me përqafu për shembull, apo me puth dike. Frederiku shkoi me përqafua me puth, mund ta puthin faqen, ball. Ajo Po pra. Jo, deri këtu nuk e mendova që do shkoj. Do ham bukë ne? S'më haj. Nuk më hahet bukë. Nuk më hahet se më jep në stomak ajo. Më jep në stomak. Sot do kisha qef të isha aty te toka. S'do ta merrja dënimin sot. Doja ta mbillja, ta bëja si duhet. Kur jemi njerëz e duhur s'është dënim ky më. Qetësohet i truni, bën në analizë në gjo. E ven punë. Pastaj, është një atë pushum. Një fjalë jena të qetësum, kena pushu, na, na pak ma qetë. Për zotin, Pra, shkova mora shapkat, edhe i pash... Gjithë në gjumë. Gjithë në gjumë, po, për atë E kupton? Të gjithë në gjumë. Nuk po them që është mund të jetë efekti jonë, por në një farë mënyre mund të jetë efekti jonë, e kupton? Në një farë mënyre mund të jetë efekti jonë. Sepse ti vjen anës ngacmon, unë vjen anës ngacmoj, bëhen muhabete, bëhen gjëra. Nuk e kuptoj. Plako, ti... Po. Mbledh këto që... Nuk më gjonë mirë, thash. Nga vesh, ka probleme të sumë. Jo, kjo ka ujë. A kanë këto më? Me dhe qepën. Hmm? Ato shishet atje mrapa, por. E sekundë.